Mirë se keni ardhur në këtë tryezë të organizuar rreth një teme të caktuar rreth privatizimit të distribucionit dhe furnizimit. Proces ky i cili është duke u përgatitur tash një kohë gjatë në Kosovë dhe që në fakt tash edhe ka filluar të merr dhe ato masat konkrete, kështu më thënë, por që nuk është finalizuar ende. Këtë tryezë kemi menduar të jetë një lloj tryezë në cilën do të diskutojmë këtë proces të privatizimit edhe pak përgjithsisht çfarë po ndodh në sektorin e energjisë në Kosovë nga shumë dimensione, prandaj po e shihni që këtu në pak kemi përfaqësues të them ashtu rryma të ndryshme, organizimeve të ndryshme, po edhe të profesioneve të ndryshme. Pra kemi menduar që ta diskutojmë këtë çështje së bashku me ekspertët e energjisë, së bashku me ekspertët e ekonomisë, së bashku me sindikalistët, përfaqësuesit sindikal edhe të elektroekonomisë, por edhe të sektorëve tjerë të industrisë në Kosovë, me subjektet politike, me përfaqësuesit e shoqërisë civile, për organizatave tjera shoqërore, në mënyrë që ta bëjmë një trajtim shumë dimensional të çështjes për cilën po flasim, por edhe që ta një farë mënyre ta diskutojmë edhe mundësinë e bashkërendimit të hapave të mëtejmë që do të bëjmë gjithë së bashku në koordinim me njëri tjetrin në mënyrë që ta ndalim procesin e privatizimit dhe këtë sektorin energjisë përgjithsisht ta drejtojmë ka një kohje e cila do t'i shërbente, apo do t'a përmirësonte situatën edhe energjetike, po edhe ekonomike në Kosovë, për shkak se këtu, sipas gjitha gjasave, shumica e pjesëmarrësve janë nëse pajtohen në një gjë, e ajo është që çfarë po ndodh në sektorin e energjisë sot në Kosovë, nuk është duke i sjellur kurfar dobije Kosovës dhe veçanërisht e rrezikon Kosovën në disa aspekte të rëndësishme, si në aspektin ekonomik, për mendimin tim edhe në aspektin politik. Sektori i energjisë është e tepërt thuhet që është sektori më i rëndësishëm i zhvillimit edhe ekonomik po edhe shoqëror. Më thonë për një shtet sektori i energjisë është gjëja më e rëndësishme. Dhe me qenë se është kaq e rëndësishme, unë mendoj që duhet të kemi një trajtim shumë më serioz të hapave që po i ndërmarrin të, duke pasur parasysh që hapat e sotme janë në fakt hapat që do të na përcjellin neve për shumë vite në të ardhmen. Pra sektori i energjisë nuk është ose kohja e zhvillimit energjetik të një shteti, por edhe zhvillimit industrial dhe ekonomik të një shteti, nuk është një gjë që mund të ndrohet dhe të ndryshohet për çdo vit dhe të marrim, më thon, rrugë tjera në të. Kur ta marrim një rrugë, atëherë do të jemi të obliguar që ta ndjekim atë rrugë deri në fund. Edhe meqense ka shumë zëra kritike dhe analiza, jashtëzakonisht kritike dhe të mirë argumentuara se kohën cilën po planifikon ta merr qeveria e Kosovës tash, do të sjellë Kosovës shumë më shumë probleme, edhe humbje, saqë do të sjellë përfitime, që Kosovës si shtet apo Kosovës si shoqëri, atëherë është e domosdoshme që në këtë të reagojmë të gjithë njerëzit në mënyrë që mos ja lëmë këtë vendim kaq të rëndësishëm vetëm në duart e qeverisë. Pra, strategjia e cila është miratuar nga kuvendi në vitin 2009, e cila e planifikon një farë mënyrë sektorin e energjisë në Kosovë prej vitit 2009 deri në vitin 2018, është një strategji e cila në shumë aspekte edhe atëherë ka qenë kritikuar nga të gjithë aktorët, por edhe mënyra se si është miratuar ajo në kuvend, shumë lehtë mund të thuhet që nuk ka qenë një miratim i vullnetshëm i deputetëve të atëhershëm, edhe një miratim i cili e ka pasu një debat të mirë informuar dhe një debat të shterur për atë se çfarë vendime dhe ka duhet të mbajë Kosova në sektorin e energjisë. Dhe me qenë se kanë kaluar tash 3 vite nga kjo strategji dhe kemi parë që shumë elemente të saj madje nuk kanë filluar të zbatohen fare, atëherë qartazi duhet që kjo strategji të ridiskutohet dhe të shihet nëse ajo vërtet është më e mira për Kosovën apo nëse ka një rrugë tjetër për Kosovën në aspekt energetik, në mënyrë që ato gabimet të cilat janë potencialet që atë nuk i kemi bërë, të mos i bëjmë që mos të kemi nevoj pastaj t'i prapakthejmë gjithë që do t'ishtë që thash më herë shumë e vështirë. Levizjave të vendosje, ju gjithë të dini që është një prej subjekteve politike në dështat vetme që e ka kundështuar procesin e privatizimit veçanërisht të sektorëve publik strategjik të cilat vazhdojnë t'jenë në pronsi që quen ndërmarrje publike, në faktë që janë në pronsi 100% shtetërore. Këtu e kemi fjallën veçanërisht për sektorin e energjisë, pra për KEK-un si ndërmarrje, së bashku me distribucionin dhe furnizimin, për Trepçën edhe për Postën dhe Telekomin e Kosovës. Ne konsiderojmë që privatizimi
deri tash që ka ndodhur në Kosovë, ndërmarrjeve shoqërore, edhe disa ndërmarrjeve që janë konsideruar shoqërore e që kanë një rëndësi jashtëzakonisht të madhe strategjike për ekonominë dhe për shtetin e Kosovës, e të cilat janë privatizuar tashmë, i kanë sjellë shumë dëme ekonomisë së Kosovës, pikërisht në mungesën e zhvillimit edhe përdorimit të kapaciteteve që ato i kanë për të mirën e qytetarëve dhe për të mirën e shtetit. Dhe ndërkohë i tërë ky proces që ka ndodhur deri tash i privatizimit, i cili kishte filluar nën Unmikun, po natyrisht me bekimin e politikanëve të Kosovës, i cili po vazhdon edhe sot tutje nën menaxhimin e AKP-s, është një proces i cili e ka dëmtuar rënd ekonominë e Kosovës, pra e ka shpërbërë edhe atë potencial industrial që ka pas Kosova, ndërkohë që përfitimet nga ky proces nëse ka tilla janë minimale. Dhe mendojmë që se çfarë do qeveria e përgjithshme ndaj këtij vendi dhe ndaj qytetarëve të vendit, të paktën do duhet se spari ta merr një kohë që të marr frymë, ta vendos gishtin në kokë dhe ta rishikoj këtë proces privatizimit, çfarë ka bërë, çfarë ka ngjarë aty për të mirën e vendit, çfarë ka qenë keq, çfarë kishim mundur me ndryshu, dhe pastaj të merr vendime për hapa të mëtejmë të privatizimit të ndërmarrjeve publike, si atë prapë e them për nga rëndësia, vështirë se krahasohen me ato tjera shoqërore që janë privatizuar. Mirë, po kjo qeveri e Kosovës, po e shohim që po e vazhdon avazin e njëjtë me atë që ka qenë nën kohën e Unmikut, pra kur arsyhetoheshin institucionet e përkohshme të qeverisë se nuk po kemi kompetenca që ta ndalim një proces të cilin dhatohet që unë ndëshëm, dhe po e vazhdon të njëjtin avaz të privatizimit pa kur farë kritikë ndaj asaj që ka ndodhur deri tash, edhe pa kur farë qëndrimi kritik ndaj asaj se çfarë ka ndodhur në ekonominë e Kosovës. Pra kjo nën kupton që kur dikush thotë që e di që privatizimi ka qenë i keq dhe po e vazhdoi të njëjtin privatizim, atëherë të keqen e kam të qëllimshme. Pra dua ta dëmtoj vendin me qëllim. Nuk është më e paqëllimshme, nuk është prej mosdijes. Dhe ne në vetëvendosje konsiderojmë që prona publike është e rëndësishme për shumë arsye natyrisht, po në rast të Kosovës është veçanërisht për dy arsye kryesore. Pra në njërin anë jemi ka flasim për ato ndërmarrje publike që kanë mbetur në pronësi të shtetit të Kosovës, që kanë një rëndësi strategjike për Kosovën, jo vetëm ekonomik. Strategjike në kuptimin e sektorëve strategjik që i mbulojnë, edhe në kuptimin siç është rasti konkret tek EKU, edhe të monopolit që ato e kanë. Monopolit them ashtu natyror që ato e kanë për mbi Kosovën. Çfarë do privatizimi apo transaksioni këtyre pronave në kapitalin privat do të nënkupton të kalim nga monopoli publik në monopolin privat. Dhe natyrisht që monopoli privat për nga dëmi që mund t'i sjellë, ose potenciali që mund ta dëmtoj qytetarin dhe shtetin e Kosovës nuk krahasohet me ato që mund quhet monopol publik. Për shkak se në fund të fundit kontrolli për mbi shtetin në një sistem që po mundohemi të ndërtojmë të Kosovë demokratik është shumë më i mundshëm se sa kontrolli për mbi një kompani private në të cilën natyrisht qytetarët nuk do të kenë kurfar kontroll. Por kjo është aspekti i rëndësishëm edhe politik që këto ndërmarrje kanë. Dhe natyrisht është aspekti tjetër ekonomik. Pra të gjitha këto ndërmarrje që planifikon të privatizoj qeveria e Kosovës me një proces absolutisht jo transparent të ngushtë, janë ndërmarrje të cilat janë profitabile dhe kanë potencial të madh të thithjes së parave keshit për ekonominë e Kosovës. Pra janë në një farë mënyrë si quhen edhe jashtë në botë kompanitë e telekomunikacionit dhe ato energjetike, janë makinë që shtypin para. Dhe po që se ato menaxhohen si duhet dhe përdoren si duhet, atëherë ato mund të shërbejnë shumë mirë ekonomisë së vendit. Pra një gjë e tillë sot nuk po ndodh në Kosovë, por këtu nuk është faji natyra e pronës. Nuk është problemi që këto ndërmarrje janë publike dhe rrjedhimisht janë të korruptuara dhe të keq menaxhuara, por këto ndërmarrje keq menaxhohen dhe korruptohen pa shkak se menaxheri apo menaxhuesi i tyre është ai i cili është i korruptuar apo jo. E kemi parë disa herë kjo veçanërisht në rastin e PTK-s, po edhe te korporata energjetike e Kosovës, arsyetimi kryesor për privatizimin e tyre është keq menaxhimi, pra ku arsyetuesit e barazojnë keq menaxhimin me korrupsion. Janë ndërmarrje të korruptuara, janë ndërmarrje të mbipunësuara, janë ndërmarrje të keq menaxhuara dhe rrjedhimisht duhet të privatizohen. Pra në farë mënyrë kjo i vjen që po qëse ne në njërën anë i privatizojmë ndërmarrjet për shkak se po na korruptohen, atër kjo i vjen që ne si shtet edhe si shoqëri po dorëzohemi para krimit, pra po dorëzohemi para hajnisë, edhe në anën tjetër kjo i vjen që në fakt po ja japim ose po ja dorëzojmë pronën tonë hajnë. Po e dozojmë ati që po e vjetë. Pra po themi që me qenë se nuk po mujmë me enal hajnin, atëherë po e privatizojnë ndërmarin. Po nëse nisim nga kjo logik, atëherë natyrisht që keqpërdorimet edhe korupcioni është maj mal të institucionë shtetërorë, pra të bugjetit shtetërorë. Pra si pasaj logike ne du të privatizojmë edhe qeverin. Po shkak se qeveria është ajo që po korupton. Pra hajde të ashesim edhe qeverin
Edhe ti qesin me tendera ministrinë e punëve, të jashme ministrinë e punëve, të brendshme ministrinë e zhvillimit ekonomik dhe të shohim kush po i blen. Unë nuk mendoj që do t'i blente ndaj kush me këta ministra, po si do qoftë. Pra, kjo është logjikë e gabuar. Nuk luftohet korrupsioni duke hecë dorë nga prona, edhe nuk është prona publike për nga natyra dhe domosdoshmërisht e korruptueshme. Edhe është absolutisht e pavërtetë që thonë që prona publike gjithkohë në botë ka dështuar. Në fakt, sot po jetojmë në riorientim të ashtu të ekonomisë botërore, ku prona publike po kthehet për çdo ditë më shumë në skenë. Edhe i kemi nëse shikohen domethënë prej kompanive më të suksesshme të botës sot, prej 40 sësh, në 10-shin e parë janë 6 kompani të cilat janë në pronësi shtetërore, në pronësi publike. Pra të cilat kanë sukses global, po flasë, jo vetëm për brenda vendeve ku ato operojnë. Dhe natyrisht që në ato shtete ku një pronësi më e madhe përmbi ekonominë publike, janë shtete të cilat kanë shënuar një sukses të madh ekonomik dhe po vazhdojnë që të mos preken në atë mënyrë nga kriza siç po preken disa shtete tjera. Për shkak këtu i kemi rast në vendeve skandinave, veçanërisht të Norvegjisë, ku 31% të pronësisë përmbi ndërmarrjet është shtetërore. E veçanërisht në sektor të e rëndësishëm, siç është sektori i energjisë për cilin po flasim sot këtu. Pra, prona publike për nga natyra nuk është as e keq menaxhueshme e nuk është as e korruptueshme. Mirpo ajo mund të keq menaxhohet dhe të korruptohet varësisht prej politikave që i vijnë vërtet. Unë nuk dua të zgjas shumë sot këtu, me qenë se desha vetëm të bëj një hyrje kështu pak të për të nxitur debatin dhe u përqendrova kryesisht për foljet për pronën publike. Qendrimet e televizisë dhe vendosjes, ato qendrime fillestare që i kemi kryesisht për sektorin e energjisë, i keni përpara këtu. Së bashku me mua në këtë panel janë edhe Izet Mustafa, kryetar i sindikatës së pavarur të energjisë së Kosovës, si dhe Femi Pajaziti nga Federata e Sindikatave të Pavara, po ashtu kryetari federatës, dhe do t'ja u kaloj fjalën edhe këtyre për të biseduar natyrisht edhe nga aspekti profesional, dhe më thëmë të që ta dëgjojmë të regimin edhe nga brenda kësaj korporate, se qëfar ndodhë aty dhe si shkojnë punët aty, po edhe nga aspekti shumë i rëndësishëm, kur flitet për privatizimin e që janë të drejtat e punëtorëve dhe pozicioni i punëtorëve të kekut tash dhe pas privatizimit nëse a ndo. Pra për ja kaloj tash fjallën Izet Mustafës. Përshëndetje për gjithë. Po debatuim për një sektor që është u tha edhe nga parafulci me rëndësi jetike edhe për shtetin edhe për komunitetin, po për fatkesh po përballohemi me sfida që e kam bindjen janë më shumë me qëllime të caktuara se sa që po krijohen të sfida pa vedi. Vetë mungesa e ministrisë apo e sektorit që përkujdeset një të veçantë për sektorin energjetik, nga ona e qeverisë Kosovës tregon që qasja në këtë sektor është me tendencë saktume, është me tendencë që të lirohemi prej barës përgjegjësisë që e kemi edhe ndaj konsumatorve, edhe ndaj punëtorve, edhe ndaj këti sektori në tërsi. Vendimet që jenë marrë dhe tash, për formën e menaxhimit, unë nuk du t'i kontestoj në aspektin zyrtar, në aspektin legjitim, mirë po në aspektin e përjetësimit dhe vështërsive që kanë kriju këto vendime deri më tani në praktik, po ballafaqohemi ne punëtorët, po ballafaqohen konsumatorët dhe realisht po ballafaqohet Kosova. Nëse themi se arsye për privatizim është rezultati i dobët në korporatën energjetike të Kosovës, kjo nuk qëndron, është e paqëndrueshme. Për këtë kemi argument krahasimin po e marrim periudhën 4 vjeçare, domthonë po nisemi prej këtij viti e mrapa, për çdo vit ne kemi sukses në punë, kemi rezultate që kur krahasohen me vitin para prak janë më të mira se vitin që e lëm pas, dhe realisht është një argument apo një dëshmi që ka mundësi që korporata energjetike e Kosovës të jetë kompani rentabile, të jetë dobiprurse për shtetin edhe për konsumatorin edhe për punëtorin, dhe nuk ka nevojë të lirohemi këtë formë me tendencë të lirohemi prej përgjegjësisë të tërë në Kosovë me formën e shitjes. Për fat keq ne kemi disa vendime që drejt për drejt e cenojnë interesin e punëtorëve, por në këtë rast edhe interesin e konsumatorëve dhe popullatës përgjithësi, edhe të ekonomisë, edhe të biznesit, edhe të gjitha sferave që zhvillohen në Kosovë. Ne kemi një vendim qeverisë që ka vendosur me shit një pjesë të kekut, e ajo një pjesë e kekut janë dy divizione aktuale të kekut, është divizioni i furnizimit dhe i rrjetit, që i ka 2500 konsum në këto dy divizione, dhe që realisht ne si përfaqësues të punëtorëve nuk kemi marrë kurfar garancioni çfarë trajtimi do të kenë ata punëtorë prej këtij transformimi apo prej kësaj shitje
që do të ndodhë nga ona e shtetit Kosovës e qeverisë Kosovës. Nëse punëtorë trajtohen si mas ligjit aktual që është në Kosovë, që është aprovuar në parlament të Kosovës, ata punëtorë na fatin shumë shkurt, e fatin shumë shkurt, është moment që aty në punëtorëve ju s'ka dhënë kontrata e punës që kanë aktualisht me pundhonsin aktual, që është korporata energjetike e Kosovës, me pundhonsin e ri, moment që i pushon afati i kësaj marrëveshje për punë, ata mund të jesin raste sociale dhe të shtohen numrit pa punë në Kosovë. Nëse trajtohen si mas ligjit, ata mund të i marrin prej 1 deri në 7 paga dhe të shkojnë në shtëpi, përshëndeten me vendin e punës që kanë pas, dhe prapë të bëhen barkë së shoqënie. Dhe përpjekjet tona për një bashkërënditje të këtyre veprimeve me institucionet e vendit, dhe më thonë, ne nuk kemi mujtë me marë, nuk kemi marë për krahin e institucioneve, nuk kemi marë shpjegimet e mjaftoshme përveç atyre deklarimeve përmes opinionit, përmes televizionit, gazetës, internetit, se do të ndodhë kjo me punëtorë, dhe gjdo herë variantin matë mirë të mundshëm për punëtorë ose për neve si sindikalist, që kemi marë për punëtorë është që do të trajtohen si mas ligjit. E kjo si mas ligjit neve nuk nga konvenon, dhe unë po i garantoj që do të ketë pasoja edhe për njerëz apo institucionet që kanë marrë të vendime nëse kjo ndodhë. Inshallah nuk ndodhë, po une jam shumë skeptik edhe e kam frikën që kjo do të ndodhë që na fatë shumë shkurt kohor, këta punëtorë do të jesin barë shëqëris dhe do të jesin pa vera punës. Ne kemi rastin edhe të kompanive maherët që kanë ndodhë për shamull me dhonjen e aeroportit me koncesion dhe ajo zgjedhje e aty në punëtorëve është bënë në momentin e fundit nga qeveria ju kalon barë kompanisë që ka marrë drejtën me menaxhu me këtë sektor. Diçka të tillë ka përpjekje me ndodhë edhe me divizionin e punëzimit të rritit dhe për neve si sindikalistë to janë të papranueshme. Çështja tjetër që drejt për drejt e tangon apo e prek interesin e punëtorëve është çështja e termocentraleve. Edhe termocentrali Kosova A, edhe termocentrali Kosova B. Dihet mirë që të i bazuhe edhe në presionin e Komitetit të Energjisë, edhe në direktivat e Bashkisë Evropiane rreth mjedisit, edhe në gjendjen aktualit që është termocentrali Kosova A, vendimi është që deri në vitin 2017 ky termocentral të dekomisionohet apo të mbyllet në tërsi. Dhe dekomisionimi i termocentralit Kosova A nënkupton 2500 raste të reja sociale në Kosovë. Ky është dhe më thonë veprim apo vendim që drejt për drejt në vargun zinxhirorë sepse këtu nënkuptohet edhe punëtorë që punojnë në separacion, edhe punëtorë që punojnë në minjerë e që kanë të bojnë me furnizim me thënëzit. Me të mësërën Kosova A, kjo varg i shkurtimit dhe angërkunës më nënkupton edhe 2500 të tjirë përveç të në 2500 veqë e ceka maherë. Qashtja e të mësërën Kosova B, po ashtu, është një privatizim në zezën, është një privatizim pa letra dhe është një veprim që për neve është i pa matën, është një veprim i pa arsyeshëm edhe në aspektin politik edhe ekonomik që një kapacitet prej 600 MW sa ka Kosova B të jipet një ndërtuosit një kapacitetit 3 me po ashtë fuqi dhe kjo kapacitet shfrytëzohet për tërë kohën dhe resa termocentrali i ri nuk ndërtuohet e ajo është afati ma i mirë i mund shumë 5 vjetë e që mund ndodhë edhe 7-8 vite dhe sa nuk përfundon ose nuk inaugurohet termocentrali Kosova e Re, atëhere këtu ose qëndron tendenca e caktume e njerëzve që kanë përgjithsi për të vendime që i kanë marë, ose na nuk pëdina me lagajit me njërë ose na e natranu nga punëtorë, së pëdina me kuptu këtu procese ose këtu vendime të qeverisë. Ajo që ka është tash duke ndodhë është me minjerat, është sektori i tretë që të angohet për vendimeve qeverisë. Në këtë përpjekje qeverisë, sipas deklarimeve në opinion, pretendimet e qeverisë janë që një pjesë e vogël, ajo pjesë e vogël me madhja prej asojt vogële që mund të mendohet është dikon 25-26% të mohët si pronësi shtetërora apo si aset i shtetit, kurse pjesë atjetër duhet jetë private. Dhe këtu drejt për drejt të angohet interesi i punëtorëve dhe realisht rrezikohen punëtorët që të mbesin pa vendet punës. Përveç asaj që është interesi shtetit që spoku minjerat ose këto ke pasurinë toksore të menaxhohet prej shtetit për tën kohën, sa kemi shtet edhe qeveri dhe institucione, na po pretendojnë që me këto katër vendime shumë shpejt lirohemi prej barrës menaxhimit me kekun, të krijojmë raste të reja sociale që nuk janë të pakta, nëse marrim që një familje
mesatarën në Kosovë i ka 5 antarë familjes, atëherë llogaritën kur gjithë këto shkurtimet vendeve të punës ndodhin, sa do të jetë numri i atyre që do të jetojnë me kushte më të vështira ose me kushte të rrezikueshme për jetesë në të ardhmen. Çështja tjetër që do doja me diskutu ose me hap për diskutim në këtë debat është çështja e vlerësimit të aseteve që po pretendohet me ushit. Na, si mas matematikave tona që i kemi, na shta besoj që nuk janë këtë bodallakafta, ato matematika japin një vlerë që kompanit tona, gjithësisht divizionit tona, vlerën e aseteve kanë shumë matë lartë, sësa që debatohet, sësa që vlerësohet prej qeverisë, prej njerëzve që janë kompetent me bo vlerësimin e aseteve të kompanive tona. Një qështë tjetër është qështja e borxheve aktuale. Ne kemi aktualisht rreth 450 milion euro të pa inkasuane prej konsumatorve komercial dhe të anvisnis. Dhe me 450 milion euro borxhe që pretenduhet të lëhon në dorë në menaxhim në fat kohor më të gjatë kompanisë e cila do të afitoj drejtën me menaxhu me furnizim me rrjet, e ato mjetët do t'jenë pronë e shtetit e jo e ase e kekut, ase e kompanisë që e merë këto, jap me kuptu që është një zvlerësim që i bëhet vlerës edhe aseteve edhe punëve që dejtashin bon ke. Do doja ngresë edhe qashtin që qeveria edhe e kom bindjen që edhe në opinion, gjithdoherë është kryu një bindje e gabushme që qeveria po subvencionon keku me mjetët monetare për operim për dishëm korporatë. Kjo është e pasëndrueshme dhe realisht qeveria asnjëherë nuk e ka subvencionu kekun për me operu e kekun me këtu mjetët qeverisë, po e ka subvencionu e me blej energji shtrajt e mishit lirë. Dhe realisht qeveria e ka ditë dhe e din edhe sot që energjia që blehet për plëtsim të mungesës të kapacitet prodhus që ka korporatë energjetike e Kosovës, realisht blehet shtrajt e shitet lirë. Dhe ato mjete menazhohen për mes korporatës energjetike, kur mundet mu menazhohen prej një agencionit panvarur, ose prej një zyres regulatorit, ose prej mekanizmave tjerë, e mos me bo barë e ngarkesave në obligime kompanisë pa nevoj. Nuk po du me rënu shumë me qashtje tjera të aspektit branshëm të kompanisë, po si tema dhe doja që pjesëmarrës të sotshëm njihen që punëtorët e kekut punojnë kushtet e jashtëzakonshme të punës, që punëtorët e kekut e kanë jetën rrezik në përditshmëri për shkak të pajisjeve cilat përdoren në procesin e prodhimit, që punëtorët e kekut punojnë në kushte kur dikush nuk mund të menajt mrena në hapsina të mrenshme, në temperatura të ulta edhe të larta, ata i nënshtrohen këtyre proceseve me të vetmin qëllim që Kosova me pas dritë, që konsumatorët me qenë furnizuar pa ndërprerje me energji dhe me siguru ekzistencën e familjeve të veta. Si pasoj e kushteve në cilat punojnë punëtorët e kekut, na kemi lëndime jashtëzakonisht të mëdha, për fat keq prej periudhës pas luftës e kemi më tepër se 30 raste që punëtorët tonë kanë humbur jetën në vend të punës së tyre, dhe realisht e kemi një trajtim jo duhur dhe punëtorët e kekut nuk njihen dinitetshëm, nuk njihen ballhapur për punën që e bojnë, vend që është dashur me sin falënderues për gjithëve. Të i bazuar në çfarë kushtesh punojnë ata njerëz, me çfarë niveli të pagave punojnë ata njerëz, çfarë niveli profesional kanë ata njerëz dhe angazhimin që e bojnë për dëshmëri në tri turne, domthonë non stop ata janë në vend e tyre të punës. A sot punëtorët e kekut nuk kanë sigurim shëndetësor. Që janë më të rrezikuar të Kosovë, ata njerëz punojnë pa sigurim shëndetësor. Ata njerëz nëse ndodh që aksidentalisht ta hub jetën në vend punës, i bëhet një përkujdesje emergjente prej kekut, edhe ajo punë në një ditë harrohet, moj harrohet edhe emni edhe kush e kujt. Këto janë sfidat, këto janë problemet, këto janë qëndrimet që na i kemi në përditshmëri, në teren dhe po përballemi me to. Është mirë që po debatohet për këtë sektor, është mirë që prej këtyre forumeve me gjetë alternativë që e bindë edhe qeverinë që keku është dobiprers. Edhe për qeverinë, edhe për konsumatorin, edhe për gjithë, na i kemi dy raste të freskëta që kanë ndodhur sa i përket po kthehena prapë te tema e parë, te furnizimi dhe rrjeti me Shqipërinë dhe me Maqedoninë.
edhe Shqipëria, edhe Macedonia janë penduar që kanë bërë shitjen e këtyre dy resorëve. Dhe realisht është dosht qeverit me dhon kompenzim material operatorëve që kanë fituar drejtën e furnizimit të rritit të këtyre dy shteteve për me ruajt çmimin, mos me ngrit çmimi. Unë po e garantoj që nëse nuk ndodh në vitin e parë ngritja e çmimit, ka më ndodhë në vitin e 2, e 3, e 4, edhe regulisht konsumatorit kanë pas në ngritje, smimit e energjis, nga operatorit që do të afetoj drejtën me operu me të dyre së vërë. Falim dhejtë. Falim dhejtë, Izet, ta shpja ka dhe fjallin, zotit Femi e Pajaziti. Falim dhejtë, për shëndetje për gjithë, për shëndërsi në projëzoj dhe për organizim kësaj të rejze. Pra, se që cekë në përparë nuk duhet të zjanohëm sa besa për pëllim, si që në ndjeni gjithë Kosova, pa marë parasim se pëse punëtore aty dhe përparasim se punëtore, me vendim qeveris, distribucionit që dy divizionit funizimi, rriti kalën në privatizim ose shqitje. Si sfit kresore, si së përfasus punëtore, si qëtësim kresore të ne, është se për punëtore të distribucionit, dy distribucionit që që funizimit dhe rritit, është shqitja e këtyne asetën këtë moment edhe në këtë kohë, kur krejt Evropa është në krizë, Eurozona, shtetet ma të zhvillume, ne po privatizojnë Dërma Republike. Nuk di ta qujnë Dërma Republike, sepse është e regjistrume me vendim shësni aksionare. Dhe tash, në termin rëzji, është në ngatruë, shësni aksionare, po, pa asetet kujna. është një vendim, që e kam këtu mundi me shqipet, që është regjistruar si shësni aksionare në 2009, ja kjo ku është, mirë po aksionarët e ty në kushe nuk dhije. Sa i përket onës tonë si punëtorë dhe si përfasuar ty në, mendojmë se aksionarët vetëm është popli i Kosovës me punëtorës edhe punëtorët i në pjesët që ti popli. Pra ndaj, e kemë këndërshtu me fillim që shkërë shërmen privatizimin e distribucionit dhe në Dërma Republike, edhe jemi këndër privatizimin tyne. Nga dy ose tri këndërshime tona, që kemë perceptu pëse është gabim, është forma e privatizimit në Dërma Republike këtë kohë, jo transparenca në maksimum, e izolium total, e mbyllu në hermetikisht, me zjetë se kemë pa të tri kontaktis përfasus punëtore me Komitetin për Privatizim dhe Energji, dhe Ministrin për Kacë, se tash Ministrin për Energji nuk ka, se është në bjullë, se si ka konë benu qeverisë, se du me krytë të tjera senet të tjera sape, për marë malet dhe të kjesat ku jem, mirë po jem ku jem, këtu jem sët. Këto dhe të qiten, si mbas vendime qeverisë, dhe të qiten. Do të kundërshtojmë edhe sët, edhe maheret, edhe me gjitha format tonat të mundshme, që ka e lejon me nësë oazër vizore, saj për këto në sindikale. Mendojmë është i dëmshëm për popullat, për qytetar, por edhe për punëtor. Për popullat, për qytetar, si konsumator, mendojmë se është i dëmshëm se është prune pa definu me ende. Dijet se distribucioni përfshin tërë teritorin e Kosovës, me kilometrat të tërë për qyës elektrik, si 35, si 10, si 04, ku pëtë ndohet që qeveria i ka qitë me shqitësja sete, kalonin për pruna private që nuk është definu me. Trafasacion nëbi 7.000 trafasacionet, 0.4, vetë 0.4, nëbi 7.000, jënë të vendosën në përpronat private, nuk është pronë publike. Se x personi pagun të atim për atë pronë, po ka qenë shtetit, ka qenë interesit gjithve, edhe është ju të vendoset. Kurse tani e tutje, kur unë përshamun të e marrë vetën, ka lërë me përquësi me kilometra në përpronën time private, ose asjeti tjetër trafasacioni, është i asjeti distribucionit, nuk më kështë kompenzu, atër përshet asetin pa pyt. Në ndë, është në goti e qeveri, femenimin tonë gjithmon, është në goti në privatizim, në aspektin sepse tash politika të keku distribucionit gjithësht, investitorin qo se dikush dhe me ndërtu një objekt, afaris ose parisor, është i obliguar që trafostacionet të esin 10.04 ta kompenzoj ose ta paguj vetë, jepet. Edhe tash, nuk mund të quim pronë e, nuk është pronë e shtetit ajo, se unë këm pagu, këm investu në ta. Ti po ma mera të aset për ma shetë nesër, jo, nuk është aset jemi ajo. Nuk është aset jemi për me përvedizuun. Tre, formalizore,
si ka shku dhe me tani, rrjedhat, nga unë juridike, për neve është e pa kuptim, dhe jo ligjore, dhe jo sjaru me sa duhet, për e pjene dhe në qosë ligjore, bashkë në ne kem një uri, nuk është bazament. Strategia për Athines, që nënkupton ma herët, është, më vjen mirë si pas ka këtu ekspert, që kanë përnuat në Andjami, dhe është mirë shumë, e zëbërthejnë më rëtham dimojnë, një kukur shmuj me qëllu, ka qenë që Evropë e lyngdore gjithësi ku bëjmë pjesën na, me strategjin bi energjin, të zhvillohet, të korporatizohet, dhe të decentralizohet, që ka do të tëtë, e me kuptu, që të zhvillohet dhe të nëbohet e panvarë për kërkujna, që ka ndollitë na e kundërta. Faktikisht jo decentralizim, po centralizim deri maksimum. Prandaj, për neve, në aspekt nisi e shofim, si përfasos punëtorve, si prestuine, dhe si punëtorë pashkari, si mëndimi punëtorve është, është i domshëm për konsumatorin, është i domshëm për punëtorin, kur farë garanë, se mështë i përseris fjallë të dy para folësve të mi, por në përgjithësi si proces i privatizimit është i domshëm, duke po në rajon, me Macedonia e Shqipni, kur sot në qofë se dënë, është interesum që i t'i këthejmë prënsit vetat, atërë du të pagu edhe tishnër, si zhjetë tishnër asoj që ka privatizuar. Pra ndaj, si mas neve gjithmonë, nuk të kështë interes nacional e shtetëtor, po të kështë për neve dedër së farën, në ashtaj më gabim, dhe koncept në konë gabim unë shumë, dedë interes i individa e personave, jo interes nacional. Si tjetër, që kemi thonë arsy, ose shkas arsy e fort shumë bince, mos privatizimi distribucionit, në aspekt ka aspekt ju në gjithmonë, është numëri punëtorve, në 2006, kër është folë për privatizim, gjithësisht, kër ka fillu, ka qenë në nëmisimin e unëmikut. Ka qenë shtila 4, që ka menagjur me... Këmi marë pjesë në, për vendi marë, që kanë qenë shtila 4, të tim gjithë, atë i s'kemi nevoj me filozofu për ato sene. Mirë po, me 2008 në kina, se e akuzim kërkan ma heqë. 2008 në veç vetën, do të mëllon me vetën me ku jemi. Edhe tash, shtohet pyetje. Vit pas viti, jo një po, vit pas viti, ka rritje, ngritje kapaciteteve, si prodhuese, si gjeneruese, si fakturuese, si inkasuese. Ta morëm shembull, veç vitin 2011. Vitin 2011, jenë inkasu, jenë fakturu, 210 milion euro, mjetëm në euro për prejë, 210 milion euro. Jënë pe i tyne 210 milion euro të fakturura, jënë inkasu 203 milion. Që ka do të thëtë, jetë me kuptu, se 93% të fakturimit është arrit inkasimi. Atëhere, pse po do ka me shqit këta? Pse s'po do ka me meta se të shtetit? Ku kanë të bitë të gjithë të qytetarë, të konsumatorë? Nuk është një interes publik asfetor për neve të privatizojnë dhe marje, ku në Kosovë aktualisht keku, gjithësisht Ministrija kompenzon, qeveria, 35.000 rase socialin sëd, mbi 35.000 sëd, ata i kompenzon qeveria, a thunë ne se që ka ndëndo me privatin, kur të t'i kompenzoj ata? Faktikisht ne. Qeveria buzit i Kosovë përbojt për i takë pabuzit për i neve, për gjithve neve. Atëherë, ose ka më rrisë mimi energjis, ose ka më idhonë qeveria porat gashme, ato por e në tonat. Që vje parës më rëmë, për nëjë përbonë, për bëgjitë tonë, në jepën, për taksa pagusit e talëve në tonë. Pra ndaj përmenimin tonë, është ko e gabum, edhe moment i gabum në privatizimin. Munët me qenë, flitët, mu liberalizimi tregut, mu të mendoa, pse jo? Mirë po, edhe liberalizimi tregut është, duhet një analizë shumë e thukët, e jë më në guti. Liberalizimi tregut këtën e vetëmi në rrjetë është. Për e vitit 2000, detash, në kek thuhet se kanë hitë dykun bitet 800 milion euro. 170 milion euro thuhet publikisht, televizion debat, drejtori menazhu si divizionit të shpërndarjes, Amniali Demaj. Bi 180 milion jënë investu në rrit. Pse hun betë kasmaja? Mosvalo është fajtur punëtori, në komar me vetit dëshmi, me minja procese, të kesë përdoruzve të energjis, ku shkojnë gjikata, punëturin në kod gjikac, është organi tjetër, nuk mire vendime kërfare, që ka të ndonë nëjësën privatnikit, privatizuasin, nëse
pronarin e kompanisë, si pretendon ta marrë. Nuk është punëtori, nuk është distribucioni fajtor, po është politikat e gabume, tukë e unisë prej bordit, e rendë dherit të punëtori. Punëtori që është jepë dhe tyra të kryon, si kryon shkopi shpije, është ligja, tjenë njën regulore të kifët. Tretën fjallë shkopi shpije, dhe të. Mirë po, tukë e fillu prej bordit, bordi me rëgjuhës, e të mënumë politikisht. Nuk kemë profesionista asë të një. Në bordë kikut, vetëm e në jemë, në gazetit e kini kushën bordë kikut. Lidhe me rrimë në ka, me nërzi. Fatë kësë qështë i tjenë bordë kikut. Edhe tash, vend që bordit bojë politika është villëmore. A i mirët me moni me ditje, me barët majme, takë se pak muzit qytetarë, pak uët, kur se punëtori me 300 euro pagë, e thanë edhe për para kolegë, nuk du të i përqërisë njëta pjallë, në calë në minus me disa dhe farbore, jem dhe shmitar të kohës, duhet fakturojt, t'inkasojt, prodhojt, në gjerë që mërë, kurse bordet tona, bordet e ndërmarë publike, që unë për menin tonë, nuk djet enda e ndërmarë publike, apo privatë ose të përpërë qësë një aksionare, qësë një aksionare, atë rësë një që ndërmarë publike, që me fjerë në aksionare, kuptonë një e ma shumë aksionare, e ndërmarë publike. Është kriju edhe një, thëtë, krijuat me një vendim qeverisë, KKDFE është regjistrume. Ne si sindikat jemi konstituar dhe kemi pyetur. 22 pyetje kanë qenë raport. Kush është KKDFE-ja? Kush është? Kush është regjistruar? Cila societet janë bartë të kjo kompani? Edhe asitet ne me të kujnë e regjistruar? Dijet me vendim qeverisë në budu me jenë atonë, që bartë që i asetet është qeveria. Mirë, po këto kanë qenë të regjistruar me të kujnë. Të kjo në 2006 në ka qenë. Kjo është bartë të pejë 2006 në 2009. Tash, këtë dy feje, në qofë se është e registrum, po logarismi që është e registrum, që certifikata, kjo do të aketë pronarën e vetë, do të aketë. Është do, si mas logikës, është do të aketë pronarën e vetë, drejtorin menagjuës, bordin, regulorit, gjitha, fatke, që është si kasë një. Atëherë është ngejë qëtësime dhe kemi pyëtë, që kujem pyëtjet edhe përgjigjet. Kush është këtë dy feje? Kush është kjo? Do të thotë nuk është, disipusion nuk është, po është KKDFE, dëfeje, korporatë atje është gjuhë angleze, shprejë gjuhës angleze, për këthyme korporatë të Kosovarë për energjia shpëndarë i shka. Mirë po, asetet, në 2006 kanë qenë asetet të rezistuar në emën punëtorve dhe sot dhe kësaj dite në emën punëtorve. Nesër, kompanija që pretendon të vjenë, do të hasë në të lashe, se jënë në emën ende e figurojnë asetet e disipusionit në prënsi të punëtorve, në shpëndarë. Nuk u nisë, së shumë thjeshtë, për më bidë, më të me thonë me parafrazu, automjet e kove në Prishtina e kove 2-300 copa, automjet e kere, që dalim e tu. Ato jenë këtë nemen punëtorve, të rizizume. Atëherë, shtërët pytja. Kusë ka rizizume, nemen, të ku njerë ka shku këtu? Kusë është pronari këtyne? Kusë ka rizizume këtë biznis? E shumë e shumë, për senet tjerë, nuk duhet zjatë e ma shumë tash në pjellim, të japë i radhën gjithve. I falënderoj për dëgjim, për kuptim. Mos e ndjen nëse ka nevojë deri ja petën me Martialin, më po kas për tash për momentin. I falënderoj shumë atë pas kësaj këtyre fjalëve hyrëse të sëm me cilën pak e kalon kohën dorën zemër, po e hapim debatin, do të thonë rreth këtyre tema që prekëm të përqendrohemi, ndoshta për çast sa është e mundur në temën qendrore, pra që është privatizimi i distribucionit të rjet. Po fjala është e juaj. Jeta. Mam fond është mirë, që keni fillu edhe po shpesoj që kjo ka me vazhdu edhe hopat e ashëm ka me qenë tirja në protest për energji, jo vesh për jo vesh për reciprocitet. Pytja që e kom për, një e kom për pasus të sindikatës edhe një dy i kom për ju si vetëvendosje. Në një, kësha dash në pyt për e parti që ka pëndizhej që posigjerojnë që strategia energjisë duhet mu rishqyrtu në kuvend. Edhe konkretisht, a e kini mendu, edhe sa so vota vyn a bën para gjithve me na kjarësu edhe njerë për figurat, me regula sa so, vota vyn për me e pyr strategjin për rishqyrtim, edhe që ka mund me qenë hovat e ashëm me ligjet Kosovës, që ka mund nëse ju e thimi rishqyrtim, a i bjen kjo që qeveria Kosovës du të menohet privatizimi, nuk shtu me ljeqë, apo du të menohet që apëse disa rishqyrtot, apo disa parlamentit
riaprovojni strategjia, çka janë krejt mjetet që kemi, edhe që ju I kemi në dispozicion, nëse dëni me e thirë në rishkërtim kurran strategjin e energjisë. Edhe çka janë që ato hapa që me ditë dhe publiku, çka mundet me fritë për jush, edhe çka mundet me fritë për privatizimit. E dyta, po du pak me sfidu përbasus të punëtorëve të kejtë këto. Me kuptoj që ky privatizim nuk është pozitiv për juve, edhe për me pas ju përkrojnë sa matë madhe publikot, krejt ka në pytë e bojnë një pytje. Sa jeni ju edhe i kishit minimu vetës nëse kishit qenë parve kritik me nga tregu, sa jeni të i disiplinu një farnyre punëtor të juj, sepse me gjitha te, me kuptoj që gjykatat kanë fajt për disa hajna që nuk hajna të rrymës që nuk kalojnë. Këtë argumente këna një edhe për qeverisë, që s'pa s'ka faj qeveria, s'pa s'ka faj veç gjykatat. Për në anën tjetër, duke I marë pra asyrë që dikun 37% e rrymës vazhdojnë sot e kësaj dite me u vjedh, apo një është humbje teknike, po një pjesë e mirë është të u vjedh, nuk mundën me më thanë që nuk janë të e bo para asyre të kolegëve të juj, ose që kolegë të juj një formë janë të përfshim, edhe qka janë a egziston qasi vedije morale brenda jush, a ka fillu me ungritë edhe qa jo, përveç që ka fillu me ungritë në kasimi, që ju me denoncu një një tjetërin, ju me denoncu njerës që I thirë, që sëtë kësaj dite vinë edhe të ne mediat vinë konsumatorë në ndryshëm të juj që thojnë është një telefon që I thirë njerën e kekut me të ndresh orën, qashto që me pagu shumë pasmi. Ajo bot me marveshje me punëtorët që jënë kolegë të juj. E tash përdu me thonë që jeni një farë mjëre, a jeni të I një mua, a keni be debat brendshëm, me një anë punëtorët e ju kilovën të prodhu ata njerës që jënë të prodhimi, të prodhu rrymë, kolegi vetë, kolega I vetë, ja vjellë punëtorin tjetër e dantën I distribucionit të usiguru që konsumatori e vjellë që atë rrymë që I ka prodhu punëtorin tjetër. Dhe me thonë, nuk mundeni me thonë që po nga bojnë keq të pa drejta veç prej si ashti, sa jeni edhe ju të I bo keq vetës edhe konsumatorit. Ju jeni të përfshin këtë rjetë, qka keni bo sa njerës jenë denoncu, kanë shku në shpet, prej kolegë jenë denoncu, prej kolegëve vetë që lejojnë me u bo vjerë e rrimës. Edhe këtë anë kësha pas që në adresu. Përndirë. Pas po e hapim debatin pas taj nëse ka dhe tjetë pyjtë tjera I përgjithme kështë si grëmë ndryshe në përgjithme po kësha pikë dhe komente, jo pyjtje pej bashkëtan, po jo në përgjithme dhe të përgjithme po e krenari ka kërku fjallë Andrej, njësar, në krenari moshe në gjithër institutin politika është dhe imorit dhe sa më kohë po një rëmikje me diska që e ta që privatizimi nuk është interes këmpar në fakt për të qeveri po gëzare që është të këtë interes këmpar sepse kështë e një duke pas mundësi matë të afer për ma shpejt për cash-in apo për likuiditetet për me mua vetet dhe me ngur vizetet me Kosovës për arsujë se kanë qurë vendin drejt një bankroti të janis me politika kërësisht të jetu me kavotat me aspak të zhvillimuar Si pasoj, jemi me një situatë ku përpysim vetëm si pjesë e një konsorciumin ma gjonë që një civilet që jemi duke o angazhu për një zhvillim që ndryshëm kujt për ingutet edhe pse për ingutet që është e privatizimi edhe morëm vërshë kujt për ingutet për ingutet një njësit Peqa edhe shefit ti për njësit Hashim Faqi po pse për ingutet është ende një pytje që nuk përmun një alidhë kryptër edhe me gjithë cak me që atër, përsu qëta këtyre faktore që përmendëm e që shkojnë kundër një procesit shpejt privatizimi, distribucionit edhe të rjetit unë për I përmendit edhe disa tjerë nemi angazhuar tashën një vit për të munduar që ta regulojmë qështën e transparentës të vendimareve në qështët e privatizimi në qështët e qështët e qështët e qështët e qështët e qështët e qështët dhe besojme se jo është ashur të shkojmë në Washington të marim dokumente bazike saj përket privatizimit të rjetit edhe distribucionit sepse në Prishtin nuk nga e vërdën qasën të. Edhe sot e asoj dite I kemi ndikum të mbi 500 kërkesa në bazë e ligjit për qasën dokumente zyrtare të parashtruar të Ministria e Përshëllim Ekonomik dhe Komiteti I Privatizimit cilat endhe nuk nga e vërdën përgjigja apo nuk nga e vërdën qasën të dokumente. Njëri për tyre dokumenteve është dokumenti më bazik kër kemi të bëjmë një proces të privatizimit dhe që është modeli tregut.
Madje edhe vetë kërkesa për propozime që ju është dërguar katër kompanive të para kualifikuara për këtë privatizim, ka qenë një kërkes draft me dokumentet draft. Dhe kjo ka qenë përgjigje zyrtare e ministrisë ku ne kemi kërkuar qasin të dokumente. Përgjigje zyrtare ka qenë nuk mund të garantojmë qasin dokumente, sëse dokumente që i kemi dërguar të kompanit të para kualifikuara kanë qenë draft për të finali. Dhe dhe kjo e tregonë edhe njëherë bëjshësin e gjithë procesit edhe pa nevëshmërin e kësoj ngukje. Në gjithë tjetër që është shumë interesant dhe kundër thëmëse në të njëtën kohë, është fakti që probleme me madhë me energjinë në Kosovë nuk është asë mungesa e prodhimit, e nuk është asë inkasim. Janë humbje të mëdhaja teknike dhe komercioni. Dhe të humbje, tash dronat e fundit në thonë që janë dukur në 37%, për dronat e maherëshme edhe prej kohës kërë është hartu strategjia Kosovës për energji, të regojmë për humbje prej 37% Nëse ish menaxhu mirë gjithë kjo humbje, sidomos çështjet teknike me u zhvillue në një nivel i mjaftueshëm dhe çështjet komerciale me u eliminu fare, ne nuk kishim pas nevojë me kriju sot kapacitetin e reagjimit, sepse për këtë industri që e kemi mjaft rrymë. Mirë, po problemi më i madh është që kompania e cila do ta fiton këtë garë të privatizimit, do të jetë obliguar që të reduktoj humbjet për 2% në vjet, për të rrisur vetë keku. Në këto 3 vitet e fundit i ka rëdëtuar humet për deri në 3% vjetë. Dhe thonë, na po lidhëm prej, kjo e qëtë në fushë dhe këtë kuazi arsyen që po në japët se po e privatizojmë distribucionin një që kemi menazim atë mirë, e në fakt po këtkujmë prej një investitori privat që ta menazhejmë më dobët sa që i ka menazhuar keku në 3 vitet e fundit. Për këtë arsye, edhe unë kisha me e shty debatin pikrisht, andej ka e shtyti edhe jeta në pytin në soj, ne po presim, që punën të ashtutje të ashtudojmë edhe së shëshit civile, edhe me dritë parlamentare, edhe me deputete kuvanit të Republikës Kosovës, në mënyrë që të merremi tash për dy gjëra, cilat me dërmës duhet të futen në debat. E por, ako gjëjt, një debat i thellë dhe i mirë dhe shqyrtimit gjitha mundësive për para shqyrtimit privatizimit, ne si shëshri civile jo dhe mos është njërë të jemi për një privatizim, si dhe mos kure i dinë se jemi në shku se traktatit të Afrinës, basinë në ditin 2015 do të liberalizohet tregu i energjisë. Mirë po, këj privatizim, nëse vesh se duhet të ndohë, atër mas por duhet të debatojmë si shëshri. A kemi nevoj për privatizim ajo, ti marëm gjithë argumentet që u prezentuan sër këtu dhe argumentet tjera, dhe me pas nëse kemi nevoj për privatizim, shumë se qëfar nivelli dhe qëfar modeli të tregut dhe ta vendosim në Kosovë, duke pasur parasysh vazhdimisht që decentralizimi edhe i rjetit dhe të ishte një gjë shumë mirë dhe një garancë më madhe për sigurin furnizimit në energji elektrike. Dhe çështja e dytë që ka të bëj, në base nuk është pjesë e temës e sot me po u përmendur nga panelistët, është fakti që Termocentrali Kosova B është kontrabanduar në pakon e tenderuese për privatizim dhe vetime të Termocentralit Kosova Re. Askund në strategjinë e Kosovës për energji nuk shkruan se Kosova B duhet të japet një investitori privat të krijohet një monopol privat në fushën e gjenerimit me përmim 95% të kapaciteteve. Askund nuk shkruan. Kjo është një interpretim i qeverisë, një kocësi, një gjëm i kuvendit në kohën kur është draftuar dokumentacioni për katës për tenderim, dhe kjo është një çështje që duhet me urgjencë të ngritet në kuvendin e Kosovës në debat publik. Edhe jashtë kuvendit, në mënyrë që një herë për gjithmonë të ndohet Kosova B nga ndërtimi i Termocentralit Kosova A dhe të Kosovës Re dhe të trajtohet si aset i veçantë duke u bërë një vlerësim i sakt i vlerës së saj. Faleminderit. Këtë qashe për të lidhët me politikat, me qashe, me njërën e menagjimit e me njërën e shkuzimit të i potencialit kërtyme në dërmajle. Kush është taj që i cili u feqe dhe i cili që atët për politika është isot i shpis, është qeveria në të krasë. E unë them që ajo qeveri nuk është asë pazar, asë me shqit, asë me dhe, po është qeveri në cilat duhet të ketë një logaritë, duhet të ketë një progresivit në parlamentat të kërë një edhe ju, dhe pikërish këtë debat të futët në parlamentit, edhe në formë atë që farë u insistuar dhe prej para faqe, që aty të shtërë probleme edhe në patë nëse qeveria është e tjeqë atë qërë në cilat të kërë një.
cila është politika më e mirë. Se realisht, krenare, për nëmë rritu që ta, shqitja e këtyre asjeteve ndohë për shkak të problemeve që ka për gjithë i Kosovës, e jo për shkak të ndër një koncepti apa gjatë të ndërtimit të përgjithë. Dhe problemet tjetër është, qka nëse nuk ndohë ajo shqitja që rrisë në thosë, apaj. Përse do të kemi një kek i cili kundjet, sa do që i ka të zoglume, ka zanë teknike apo komerciale, po kur e merë totalin e prodhimit të energjis, apo totalin e energjis në rrjet, përse i kundje është e mare. Sa do që nuk dhe një në përcindje, po kur logaritër në kilovat, apo megawat, ajo kundje nuk duke që ka një është të mare. E dyta, 450 milion është një termocentralin. Kujem, pëse nuk po inkasohet. A është problem tash i politika, është shtetore, mos inkasimi i këtyre parave, apo është problem i mos organizimit, mos mobilizimit, që prej inkasanve të kekut, e tjene të qoftë gjyqi, apo të kushin cilë dhëtë të përbëgjesit për të qasit. Qëka është tjetra, nuk di, nuk e kam qartë, të zanë, asetit e kompanisë më registrime në privatë. Qështë mundër të një shkëputje shumë e madhe, s'pa ku që pari djenë gazetë shkëlizova në të pagesat e bordeve, të shumë shkëputje e madhe në krasim në atër që ka shkru në njësa dokumente dhe në njësa ligje për sa të kompenzimi për pjesmarja apo për punën e madhe. Dhe kur i mërë gjitha këto bashkë, atër gjithë dhe pëse atë në të mos përrati që përshë. Po, është këtë privatizime zile këtyre probleme, atër është qasje e private e diku, dhe aty mos kema sa s'ka përzini. Dhe përseri kësha thamë, që privatizimi i pjesërishëm, por me një qasje tjetër, me një politik tjetër, me një menagjim krisis tjetër. E ajo është shumë problem në mëri, të logaritë disponimit politikë edhe nevojë e tasëm që e ka shtetë për pare. Dhe tjetra, po kam qef me besu se kësa dimostava e bolin një lapsus. Po e kuptoj si lapsus, që ne punëtor nuk dojmë të trajtojme si thot ligji. Qysh për demokratit? Ose ndërën e ligjin? Jo, nuk e kompullat, sështë për këmë dhe gjithë pjotë. Nuk e kompullat, neve nuk në konvenon, edhe është përlesisht... është përlesisht e papranushme që një kultur me një përgujt të dhe vjeqare, të bënë të merë trajtimin që shtetë ligjë, e vërë thashtë shumë mirë ligjë për e merë me dhe në 7 fala në virit vetë, në në shpik. Nëse shite një kompani publike që nuk është në proces të prodhimit, tash, tjera e ndërmarjes që vlerësuhet prej ofertuosit, tjera me modhe është dëmon aje që e fitarit. Dhe 20% asaj vlere shkon në gjep punëturit që ka punuat kompanija. A thu punëturit e kekut jënë pej doha këtu, i marë pej marësit kanë dikë që kësë? Tash, nuk o lejës të më thonë që i garanton pjesëmarje apo përgjigje shitjes kompanive publike që e merë si humbje, si kompenzim për humbje të vendin punës punëtori që punën kompani publike. Kjo është, domon, nuk ka qenë lapsus, po ka qenë në vetë djetë pjotë. Neve punëtorve nuk ju konvenon me u trajtu si mas ligje. Tjetër është që ligji është imponuar shumë dhe realisht është marrë me matematika që e ka po qeveria Kosovës për buxhet vetin. Po të kesh garantua qeveria Kosovës që nëse një punëtor i një kompanije, që nëzdo qëtë kompani publike, metet pa vend punës dhe trajtimi tina ka më po si konë përëndim, ose ka me shkue në end të punësimit dhe ka me marrë pagën dhe sa nuk e zhenë end të punësimit atina një vend punë adekuat me kualifikimin e me përvojën e me gjitha aftësit e veta profesionale që ka një pagë që është e dinitershme, ose një kompenzim që është e dinitershme, ose një 80%, ose një 70% të pagës që ka aktualisht kompanin ku ka punu, për ne jo dhe të ishte pranushme. Tash, qeveria nuk e ka shohë hollin me menu për punëtor që ka mëndohet për punëtor të kikut. Këta kanë logarit që këtë barë kanë mjallon atina që e fiton të drejtën e menagjumë me distribucionin dhe me rjetin.
kanë me llogarit njëjtë me dhon me alon bar kompanisë që ka me marr Kosovën B. Kanë me llogarit njëjtë me dhon kompanisë që ka me hy si investim privat në minjera. Dhe këta nuk janë të marrë problemet të punëtorëve, sepse nuk kanë mitë monetare, nuk kanë buxhete. Pse se kanë kriju këta paralel një fond shtetë social për punëtorë distribucionit e të rritit. Unë po ju garantoj për para këti forumi që ka me pas shkurtimet grandeve të punës, punizime dhe në rjetë. Nëse nuk kam ndodhur vitin e parë, kam ndodhur vitin e dytë. Nëse kam ndodhur vitin e dytë, kam ndodhur vitin e tretë, jam i 1000% i sigurt. Pse qeveria e Kosovës nuk e ka krijuar një fond shtet për këta punëtorë me trajtue në aspektin social? Dhe mos më krijuar as të treja sociale? Nuk e ka marr mundin më marr me këtë problem. Prandaj në këtë kontekst e thashë neve nuk na ka vënë trajtimin sipas ligjit. Sepse është i padobishëm për punëtorin. Ai ligj duhet mundru. Dhe ose do të më garantuohen 20% shi edhe punëtorëve të ndërmarrjeve publike nëse ato shiten vlera që vlerësohet me marr dhe po ai ka më shkuar shpejt ashtu. Ai ka më shkuar shpejt ashtu. Apo mos po jo bes mos të shndrojmë debat mes juve dëve, më thon hiç më shënime dhe se do ta kemi rastë edhe në fund. Vetë ta shfrytëzoj rastin edhe në fund. Në fund për përgjithësi se bëhet debat me këtu. Mos devijojmë nga tema. Mirë. Mirazim Alçiçi ka fjalën.